kam servitur shumë persona të njohur në botën e artit dhe sporteve, por që shumicën e tyre, sepse puna ime është, nuk është se me këtë kam të bëjë përpara meje, por se çfarë ato japin gjatë servitjes. Shumë prej tyre dhe emrat nuk e di, vetëm kur e kam marrë vesh më vonë që kanë qenë teniste e famshme, piloti Formula 1-shit që ka qenë se Esteban Gutierrez, thjesht momenti që e njofta, ka qenë sepse ishte shumë i ri në fytyrë dhe e pyta, a i ke prindrit këtu për të firmos për ty, sepse nuk lejohet nëse e në 16 vjeç. Persona që kam akoma kontakte, që janë dhe njërës shumë të mirë, janë familia Destani, Selimi dhe Blerim Destani, edhe që kur i kam njofta atërë, dhe më thënë kur jemi servit, që i kam servitur të resorti, njërës shumë të dashur, të afërt, dhe që sot e kësaj ditë mbaj akoma kontakte, sidomos me Selimin, që është njëri flori, si ta them. Pasaj kam servitur edhe stafin, si që thash, stafin e Fast and Furious, që mi kam servitur për tre javë pak, por që pas një javë e gjysë e mora vërë se kush ishin.